kujtet edhe kuj kam pa njerëzit duke brohit emrin tim Dionisi, Dionisi, unë për vetë jam dje shumë i lumtë dhe kam dëshirë ta përjetoj prapa të skenë. Po prap mund ta bësh. Po pse jo? Prap, Normal. jo, t'jepet shansi. Ose vetë bëjmë ne shansin, do të thënë, nëse kemi shumë dëshirë, çdo gjë mund ta mblim. Nuk është asgjë. Ne meshkujt thot njëri dojmë shumë gjëra për një femër. Hajde filozofi, hajde. Ora Nice ben, shot. Që në gjyre ka kalibardi Skanderbeut, më shmeqet. Kalibardi Skënderbeut çfarë ngjyre ka? Të verdh. Sa vjeç ke qenë ku ke lind? zero? Jo, sa vjeç që kam qenë kur kam lind? Sa i vjeç që janë kam qenë? Një? jo. Zero ma zero. Ose 9 muajshë. Po, 9 muajshë. Një vjeçë, dhe më thëmë. Po, jam krijuar, deri që kur jam krijuar, do më thonë, jo vetëm unë, po edhe ti, për shumë, kur ke linda, ja, do më thonë, që uhe mund ke qënë edhe, dhe zho, ka për shtëpjen që ti mund ke qënë dhe shtatanik, do më thonë, shtatë muaj. Do më thonë, që uhe që të vitet që i kina bombër? Ma merë mendja po? Jam, që jam një vit ma shumë, kam kujtu si jam, këtë moshë si jam, për rëpë që kam një vit ma shumë, që jarë. Po nuk di tani çfarë të them, po un po mendoj se çe kur nis qenia jon. A po, Elisa thot motra ime të bën të fala një herë, edhe thot se neve femra. Jo, ajo nuk bën të fala hiç ndall par, fillo. Okej. Okay. E dija se mjeko. E do të them flasun për të. Se e njoh. Edhe neve femrave tha nuk na quajnë shtat zanin si orë pune, kupton? Kështu që pranaj nuk shuhet kjo. Këtë drejt. Jam shumë i surprizum të shime këto që pëngjoj. Shumë jemi stres. Samet Potera! Ua, Samet Potera paska hedhë. Bravo, Samet, paske fillu e bo giftero. Të lund. Thank you very much. Samet Potera është pronari i Marokos. E përshëndes shumë. Hey, një shisha bar shumë i njohur. Kam qenë te klubi këtij. Kam pa performuar ikon, po kam performuar ikon te ky. Faleminderit shumë çuna, vazhdoni. Hajde ta mundim çik këto babën e repit shqiptar. Po po. E ça repit pëlqen ty në përgjithësi Dionis? Nga këta për shembull reperat, shqiptarë. Për shembull, çe ke ti si? Më thon drejtën këto shqiptarë. Këta Shqipëris nuk më pëlqen asnjë, më rrëp të shpi të shpi bo shqipin. Jo, plasuar, këtë djevin. Nga të hujtë, së më pëlqen më asnjë, rrëp të shpi së nuk më pëlqen. Unë krejt i njërë. E këndi gjë në krejt. Okej. Po më thot njëri, pa tjetër duhet a pysësh Dionisin qa u bëm e kichen, po thonë, duan të dinë. Ta pyrje kari, ma burgje i kichen. Po që kujt një unë më të kichen, po në vetë më thot që jarë, po kuri që unë që bëna jo. Nuk del më me thot, po thonë. Që më me dhe unë kam pas fot live, si që pët fos ty, kam pas fot dhe kichen, e tjetër. Që më fot më, po. E, Rovena, dalë pak që kam i fot.